Yeah.
pregue, për opinionin ton, disa ndodhi me rapsodin ton e në Vermuluka, normalisht se ki shumë ndodhi, po Beli Spaku dy për tyne. Kumë gjithë e bashkë, mu më rëburë që unë dhe për vjetë du më ku vend. Për je i vendit e i ku vendit, për që ta? Më vatë thonë, njoni, ja qiloj shak më ta mi për do punë, e thash edhe shejtoni ku fne e di, pëse thash kom ku fne shejtoni, se thash edhe veqem shejtan. E thash kumë gjithë e bashkë, mu unë me gjithë respektin për dërnicën, po të ku vendit për një faro ashtit me që të ndërmu duken, i ri isha unë, si shakon anë ato unë dasma, gati kur. Jën konë dy vlazët me harmonik, me vjelin, edhe në veri. Këj punoj kënë kombinate, unë i farë rrugashit jënë pune. Tha qyre, tha unë përshkoj, tha në punë, tha ka morë, tha një për i drënice, qështu, a shumë për qka diku shumë. I shetha me ti është galana, unë është aty para shpis mollave, kona i ka fjaqorëve aty. Që rishin komandatorët, veç ka bo, im, tha është bashkë abesin që kjo ka me konë, mëre ti shkoj për mërë flok krave unë, djadiri, i bukurim konë se koni keqitash. Edhe, ti shkoj për mërë ta prejk, veç ko të këthi, dhe, ha, qa bo, tha shumë, është po di komandatorët, tha, ja, shahira, shahira, qka jonë ata, tha që kënojnë, me prime, me karadjusele, që so, tha shumë, konë për lypë, tha, është një gjali malë, tha, punoj kombinat këpuzve. Ashtë unë e këne me dofë, veqë o këthje për këthje. Beliva tha, s'ma mërmenja, dhe i tha, a i madhë, a ti shë i vegëll. Ashtë jo bra burë, ta marrë në prej aty, se po di pak trupë, sa o gatë. Edhe në kombinat. Ka daldole, kemi ku. Në kombinat këpuzve, të ajrojtori, qa po do, thash, më duken, më thirë, 50 njënë, a i matë atyre, betë burë, valoj. Matë marë homë, rëskreje. Shkoj ka rëshik, rëpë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 rëp
ju atje. Tha nuk kom s'ka më mor, dram nuk kom më mor. Ha shajt mirë, bodhër vakti më shkundosëm, ne ise bodhë më gazet me do kere, me do kere kuala rruga pa asfalt. Po, tha, qëri Belival, tha t'i djallë, tha, nuk këtovë shi minjer. Tha, kom jo për Eri Lutz. Eri Lutz ishko në muhabeti madhë, na duka gjenis kem di dejvohen, me në Eri Lutz e shku. Mirë bodhër, vakti shku me në ndosëm, që shku me rrugë, se po i bi pak trup, kur shku me atje, burë dhe tonë burët mirë, me shala, me plisa, me ata kamisa, kaj metre, gjyse, gjys metre, na ka duga gjini burë, na kënën pak hollë. Edhe, i ngrinë fort vegë, latim aty. Po, përre se munis, ata dy kolegë tjerë ishin konë dorë, sepse virë, ollë kolis ka pikur. Për shumë në njënë, konë kogja pjanec, njënë konë do të qëkohë në përpora. Konjak, brandi zveqeva shujken ta, pje shumë kënë humorista i syda. E përshko i bliv 3-4, 17 ndonë një shqitore, se ka do sinë me këta, da sinë i këta, e shtini në sejtër këtu tek, edhe, a e ki pa ditu të kujtu ata shri atje qesin shoka, birve, misht pjekun, si ku nga ka dugazini, jo, ti shkon kënë tjetër, unë e i grati, pi duhon, hi me ndorëse, kur hi me ndorëse, vëllaj në respektu, dja ka njëse në veri, po kënore, kësherë, Po presë kur po vje rakia, hiq, po presë kur po vje menza, hiq. Kur e në hita vokat me qaj rusit, u burë dhe u zipelim. Qka me buhajt të marri qaj, une e në veri këspiu qaj, une e murani qaj, dytin, tretin, mune alzonit, rak, e në veri po kënësa për mundët. Një farë ploku që respektu ishi ma shumë di shumë bolë të gjokut aty, edhe një farë kamisit që kaq. Edhe pike duhon e teshke krytën toke qëjke. Bëjke me kryo që ka kohë mërë, kryo nese, nëjnë me vegle, me përshu parë. Aj, dhjërë njështje, si zonë rekompast, nuk heku se sot iqë. E për pi gjepi që a futë, tik, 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 unë e heqë aty me ndhejnë, po kënojmë ka pake, për rrimë, për bëjmë abet. U tha, të e tha që po ju thëmë, tha, beli valha, tha, unë e tha, nuk deshta mu të vetë kaj tini. Kënë dhejnë nga ka harru që atje ndërnit për Mulukas, Se ka njovë se ata, për di që shë kom puna për luft, ali e fort. Tha unë njëmë thami dirës më lukëve. Shka pa thotë, tha pejnë, do ma lukëve, përse që që që. A, unë në sepu gjova dobri. Aj, tha dhe valoj, tha pu të vesë, tha pak në një shqipa bashkë njoqe. Se dha si fjallë ka marrë vesë njëmë. U të ndërnëzeva, petë një farë kamishit që ka që kishë pasë. A shë e shetë që të kamishë, tha e shesë. Përso e shetë, valoj, si me thonë një 50.000 euro mojti. Po që shmër 50.000, dhe ku i da do, tha me vlojnë Riza. Tha, ja ku morat orë një mundhe, rrëthëm rrëth, e ka perishin,
për 10 gjithë sa katër peresh, po i thëshin këtë lugave këta. Mirë, bob, një anis me nao petën dherë, qa bo, si me bo, tek me bo, hajt, burë, dhe, thëmë, unë shumë ka mund të i shliroj, sa shpak vilat e futja, kënë rafshti, të i shliroj, kësë është lagela, po t'ja anis, kënë, kënë, kënë patriotike, kënë anis, kënë ishte do, ku t'ja ka anis në damojnë e tyne, po kaldramit, po më shkone, hajtë që i ka rëndës mëllë, që ka që i ka djollit, a, jaro, një jam e në komport e kush atë. I, bërë, bërë, ma shive në, në në të bi këto, këj ki pëshelë dësë njëtë, e në veri, se këj këtë nëmës të pëshelën. Unë e prekësha me shtelimë, se këpucë se shbo kërë mullë, dhe të mi dinora, se në mëllë ato. Qinqeset kuqe. Me kalli. Po, me kalli. O, ti bika ma shive në, në mbrah, Në nali këtë kongën edhe tash, shumë e mërë me nusët, kërë këtë në pej nusës, në atë pej, këmë burë ka dë peja, për ishtin do defatorën sobë. Edhe për i thëmë une, një gjevalit aty, thash, pra burë, ishtë lodhët dhe, smujta minim une. Rëkon rejnë me i pru, e po, bash, një gjevalit aty, e kishë pas atë mizën e vetë aty në bolë të gjakut. Thash, bra burë, tha, apo ne, po, sare kapëshim na, hajrë bufëshi. Sehër e deshim, bëfëshi hajtë. Jo, sehër e kapë, ne i kapëni. Po, apo ne i kapëni ka i herë. Po, kur i kapi këj kaldremit për më shkonë, i ja bëj ke ma si venonë, ja pashke haletë. Haletë ishë me pashzanotë. Unë, bra, shika bëjnë, a gore me neve, i u bre. Edhe tash a i gjollë aty nga thërë neve, tha, hajtë e kapë në njëre. Ta shvaldoj e konen, i stash me pru defat, burë dhe se, edhe vakti stash, u, Ha, shuë, tha se pat një në e fari, sa pat ashi në unën. Se, thaj, o i shtirë fort. Ma, po, shka boj e fari, sa, tha, pa, di ku shumë shumë defave këtu, tha, sa, thëmija të jënë. Tha, sa, një burën kufra, atë vojnë atë, po qika, tha, shi, prehen një boj. Ku, o qartë krejt? U, atë tje, jo, pat një, se ke e fari, sa, ta shi në unën, thaj, ka, po, a i shtirë si që janë unën. Kur ka thonë e shtirë që që janë onën, e kom di që e kësh pas moraj. E qështu vallaj vur, ka duhe me respekt për kretë dranitën, se dhe na kem këdej ka duazini, po qështu vallaj, në pak i rrash pak ma drukë. Veshe pas ka pa qartë e në vjeja. Ja, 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 i pejkoj thonë pe mahlukve. Thonë pe mahlukve. Ka o kësho vakija dhe flotë vur që nga ka ndodhë, pa ta bu kalzu edhe për vetin një, po për më tepër. Ja, ja, kalzu, lërështë. Por i ma. Lërështë. E sh E kisha një shokë e kanë gjohë këtu në Tërpovicë. Edhe nuk mu isha pa shku taj, një dy javdi shkova hupa në Macedonin, ka qani ka komi mi këtë mija. Tje shkova, në këshin lip ka shpija, që të lojme që hupë. Kuru këtheva, isha e martu mune. Kuru këtheva, dojtë gruja, tha po kusi e kontë, tha frinë, tha si për bopë të mboci, tha të ka lip, tha dhe përkejta, krabo, ka dashtë polici se e hupë, tha që ja u gjeta. Mun ka po, tha që po edhe, për vedi për guvenit, tha jo, për mund, jo për dërnis, edhe tash, A me sholin, tha lako hajtë e sonë të tha se du më shu dukonë, zdi shka ke me pije me nej, po më bënë fjallë në shpitash për më shumë, bërë shumë fjallë që jëmë hup në dy javë, thash puqes ljove une, edhe uqita ljove une, dhe delë bot pa këtër të iki, po thash shysh me i morë këpuca, se gruja dike se ti marë këpuca që edhe një dy javë në hupi, i vloj jemi ka pash do këpuca, hojsh ti bojsh i gati që ashtu 44 shë, e Thas, po ti marrë se qëtu, po t'ja kipi kom, ku sushe, taj shoko ish, e më gje. Për mështu me hetua, taj që po iki, i mothja të këpuca, taj shë më shku unë, taj erot, njëm duj më rrë rrotull, hej, hej, më rrë ka vërët, të rrëturqa. Ma të anej, ma të ekne, dhe më rrë ka vërët. Taj shë një ku shko me trem, më dhe, duke si di shka për devizë. Po t'nje këdisha? Po, kur më shku, drejt me vërë, thash, po i fri vrapat une. Sa që kom ujtë, tuvë nga shpet, nuk kom di gjë une, a po ka jeme. Të ku kënë dothën, pa shka përra o këtë si lastinë. A, vos, a, vos. Pa, shas mërsedesi së shku, kërë më shku i ka pas do dyrë, ljako, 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 dyrë, bim, bim, bim. Qenë mi se dikush e më gjujti të vorë, qësh më gjujti mërë, aj, po keshë, kënë në mërrisë, dhej. Në ishe hi me mrena, unë dhe qëra pa te, borda, vosën, në përloqë e s'ku më qyrë. Edhe jam hi, a, shatash më kam vumene, kur jem ullë, pik qyrë të Kusha një, sigurisht atë thëmija sadiku, doj doj zvetë, atë të të vërë, atë nesë e rëvok ti mu qumë, shku në shpi, këshyr, veç një ora aso ishë. Shkoj në përvejshi, se kënë në një guë thëmija, lipë, atë pak pu, se po, tha, qysh kësë ashtë dishë shti federë më karanë kërja funga, kur këm qitë hapa, ataj më ka dojnë, pipa ra këtu, edhe, kur shku më të vërë të gjithme. Hajde e rëvok ti në luft, fa i këdo të komandirin të rrimi të konë. Edhe ta, shkush, duhe me shku, shtore me ruit atje.
Edhe tash kur shku me faiku, e di ke qiknoj une. Kim rak mu këtë në shtab, thash, qërë burra, thash, du mu ku ven, thash, që u shtarë që kini të fort. Ma të pari dhe mu, thash, pu ka dojë që jëmë tu të pjatë pongë shteme. Dhe thash, dash që të më një më rujt, dash më një më qitë, dash që trimit, thash e për këta tjertë, ma më rëmenë që në ma trima shë unde, veç u pjatë pongë shë shu. Nuk më qitë ka rëzhe ditë, se i ka se të prishet zoni u këndoj, thash.